Për çdo problem ose informacion tuaj, Fixfare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori lënë sekretarin tonë, do të ndiqet nga gazetarët e Fixfare. Më vajza që çfarë do të thonë ky veprimi kështu? Kemi bërë pra me këto thakët, çfarë quhen këto? Si quhen këto? Thak? Thek. Flutra. Kemi bërë me kështu si magjistresha. Si magjistresha. Nisë. Tani vajza do t'ju çojë sot në një vend shumë të bukur. Në fakt është shumë i bukur, është një nga vendet më të bukura në Europë, që ta dini ju. Do shkojmë në Butrint atje. Dua se do shkojmë në Paris? Jo. Do shkojmë në Saran diku ande nga Butrinti. Sepse na ka ardhur një ankesë, me thënë drejtën, për ndotjen e liçenit të bufit. Që është... Se ngatron me kënetën e bufitit? Jo. Bufin e kënetës, ha? Jo. Jo, nuk ka as buf këneta si gjë. Bëhet fjalë për liçenin e bufit. Okej. Tani, liçeni i bufit, sa për një informacion të shkurtër, njihet gjithashtu si liçeni i rrezës dhe ndodhet në pjesën juglindore të liçenit të Butrintit. Pra, që ta dini ju, është park kombëtar, pra është i mbrojtur. Po, patjetër, po si është ndotur për shkaqe natyrale, besoj? Krijon ato myshjet? Jo, Xhemi është ndotur për shkaqe natyrale. Domethënë e kemi ndotur ne, pra, dora e njeriu. I hedhin pastaj. Që kap ndonjë gjë. Kap e hedh. Mbarojmë atë shishën e ujit plastike dhe e hedhim në liçen. Si ka mundësi që neve t'ja bëjmë këtë dëm vetes tonë, natyrës tonë, vendeve tona të bukura që janë edhe të mbrojtura, si ka mundësi, çfarë po ndodh me ne? E kemi natë bukurën, nuk e shohim dot, dua ta fshkatrojmë. Shikues të nderuar, vetëm pak ditë më parë në redaksionin e emisionit ton kanë bërritur disa video që tregojnë ndotjen në liçenin e Rrezës, të njohur ndryshe liçeni i Bufit, brenda parkut kombëtar të Butrintit. Liçeni i Bufit, i njohur gjithashtu si liçeni i Rrezës, ndodhet në pjesën juglindore të liçenit të Butrintit, brenda parkut kombëtar të Butrintit. Ky liçen mbulon një sipërfaqe prej rreth 83 hektarësh, me një gjatësi prej afërsisht 2 kilometrash dhe një thellësi mesatare prej rreth 1 metër. Liçeni furnizohet nga burime të fuqishme të kripura të Rrezës, të vendosura në shpatin e malit të Milesë. Më parë, liçeni i Bufit derdhej drejt për drejt në liçenin e Butrintit. Por tani, lidhja midis tyre bëhet përmes një kanali të gjatë, rreth 1 kilometër, që lejon rrjedhjen e ujit në të dy drejtimet. Sot ne kemi udhëtuar drejt kësaj zone për të parë nga afër se çfarë ndodh. Në pjesë të ndryshme brenda liçenit ndodhen mbetje të shumta, ndërto shumica janë bidona që duken qartë që kanë mbajtur pesticide. Siç mund të shihni, mbase ndotja që ka ndodhur në zona të ndryshme të këtij liçeni ka filluar të sjellë edhe ngordhjen e peshqve. Pamje skandaloze. A ka pamje më të shëmtuar se kjo në një zonë të mbrojtur, në një nga vendet më të bukura që ne kemi? Shikojeni pak. Si mund të edhe natyra domethënë është përpjekur ta fshekte katastrofë njerëzore duke rrit barin ana që të mos duket. Me skallamishte, e pa evitueshme. Dhe nuk e di ju. Nuk treten kurrë. Unë do doja t'i bëja thirrje të gjithë atyre që
jetojnë, punojnë, nuk e di se që kanë aktivitet rreth asaj zone, të kujdeseni që jo vetëm rreth asaj zone, por rreth zonave të tilla në gjithë Shqipërinë, që të mos i hedhin plerat gjithkohë. Ju lutem. Fajin e kanë turistët, vizitorët, ju li që tregohen të pakujdesshëm, sepse të bësh kështu një ambient, një perlë natyrore, ta bësh në këtë drejtë, është një veprim më shumë se sa i ulet. Katastrofë. Ju lutem vajza, ju lutem, ha? Ju lutem. Filloni lutuni. Nese. Neve kemi shkuar në Agjencinë e Zonave të Mbrojtura në Sarandë. Dhe takuam në një punonjës atje, e cila thot, mos jam unë, nuk shkukam unë. Se për akuzonit ju atë? Po ç'punë, jo, më nuk e akuzuam. Po i tham, jeni juve që jo, nuk jam, unë jam thjesht për pjesën e menaxhimit. Po do marri çik than telefon atë që është për këtë pjesë. E di ç'na tha ai? Çfarë të tha? Që ngelem aty në Rabretku dhe nuk po ja dalim dot. Jo, nuk e tha. Se sa ikim ne prap hedhin plerat. Ne pastro ata hidh plerat. E më tha edhe tjetër, pra. Po ç'ti bëjmë ne s'kemi punëtor. Ne s'kemi punëtor, tani kaq punëtor jemi si mund ta pastrojmë. Nëse ndiqen. Tani, me monitorimin, unë jam me menaxhimin dhe me monitorimin janë rojet që merren, që kanë zonën e tyre, dhe nuk e di tani, nuk kanë dalë edhe plus kontrolli të vazhdueshëm ditor që e kanë detyrën e tyre, bëhet ndonjëherë dhe ndonjë urdhër inspektimi për probleme të ndryshme që dalin në grup, veç që janë tek e tek. Por inspektimi i fundit në zonë. Po nuk e di unë tani, shiko, javës kaluar kanë bërë ata, po tani unë nuk i marrë të gjitha këto informacionet që të erëpaseshme, se i nisin lidhet direkt me specialistin e tyre, në Vlorë, që i mbulon. Merrem kryesisht me menaxhimin e zonës, me kërkesa të ndryshme, për si përfaqen përdorim, për jo se s'merremi me pastrimin, por në qoftë se detyra jonë është dhe ajo, në qoftë se ky roja ka një problem, nuk më vjen mua, shkon njerë tek Vlora, pastaj më kalon mua. Për pitona, për betonina, vjen që nga Kodmjeshina, vjen nga Lumet, nga Përejt, nga këto të gjitha. Mjeshina të vjen nga një malet, aty vjen të gjithë. Shina vjen të gjithë. Po kur do pastrohet? Po sa do pastrojmë ne? Në mund të bërshit si në probaj, atë kunga. Sa me taj mi jemi 4-5 që ashtë në ajtë. Pra ke mungesë stafi është ideja. Mund të bërë një shi tjetër, mund të bërë një shumë. Kaq vetë sa jeni është e pamundur për ta mbajtur gjithë zonën gjithë kohës, po thua të Po pastër. nuk e pastron dot, se do pastrosh. Javës tjetër do ta pastrojmë liçenin e bufit apo jo? Po do të pastrojmë aty që mund të pastrojmë. 3 ditë pas njoftimit që morën nga Fix Fare, punonjësit e Drejtorisë së Zonave të Mbrojtura të Sarandës shkuan në liçenin e bufit, ku filluan punën për pastrimin e brekut të tij nga mbetjet plastike. Se dia ke dëgjuar ti Xhemi dhe ju vajzat e shprehen që çdo shqiptar do nga i polis nga mbrapa, që ta ndalojë. Po është e paralizueshme. Mirë do ishte, ti i doje një 2-3. I do gjithë rajonin. Nga një përdor. Nese. Por masa mund të merren. Po, ja, për shkak çfarë masë mund të marrim ne, një nga masat. Po të identifikohen ata që ndotin ambientin edhe të marrin gjob. Po. Si në aeroport, mos i lënë me hy te liçeni. Mos. Ai nuk është një problem se ai e ka parë një herë dhe nuk do vi prapë për herën tjetër. Ka një drejt Xhemi këtu që po mund të merren masa plotësuese pra për gjithë ata që kapen me presh në dorë ose ku diun ose të vjen kamera ose diçka e tillë në këto ambiente që aq më tepër janë të mbrojtura, dhe ti identifikojë njerëzit. Vej futën ai gjob atje. Fsha hedh Xhemi po të themi një shishe ujë. Se dua të dëgjoj ty për shembull. Po dhe unë heq kokën dhe tak bin liçen. 30 mijë euro gjob Xhemit se ke dashur me gjyq. Që të shkoj të futem ta marr me nota të shishen pastaj. Nëse uroj që po them kjo kronika apo ky emision të ketë të sensibilizuar sa do pak ata turistë dhe jo vetëm që nuk e njohin koshin e plerave. Që duhet i thpo bravo, që duhet i thosh shiko, koshi i plerave, liçeni. Pa pastërtit këtu. Dakord? Publicitet. Çfarë ke pasur edukatën qytetarit?